5 të arrestuar dhe 350 kg kanabis është bilanci operacionit të policisë së Fierit. Operacioni është kryer në mesit nga policia në familjen Alkaj në Mallakastër, ku u gjetë sasia e lëndës narkotike. Në pranga ka rënë kryefamiliari Gëzim Alkaj dhe 4 të afërmve të tij, të cilat janë kapur në flagrancë duke e përpunuar lëndën narkotike. Si provë materiale u janë gjetur edhe 13 site artizanale të cilat përdoreshin nga të arrestuarit për punimin e drogës. Të arrestuarit janë Gazment Alkaj, Leonora Jaupaj, Flora Jaupaj, Olimpia Jaupaj dhe Irma Jaupaj. Arrestimi i tyre erdhi pas informacioneve të marrë në rrugë operative nga policia për ekzistencën e drogës në familjen Alkaj. Nga të dhënat e deritanishme mësoi se lënda narkotike ishte e vjetër në limitet e fundit të degradimit, çka do të thotë sipas ekspertëve se ishte prodhuar 2 vjet më parë. Në momentin e prangosjes të arrestuarit janë kapur nga policia, duke e përpunuar dhe paketuar sasinë afro 350 kg drogë.